Ish kryeministri Sali Berisha e mësoi gjatë konferences për shtyp lajmin se SPAK ju drejtua GKKO-s për masën arrestin ndaj tij. Dy gjëra tregon historia, se me burgje dhe atentate opozita s'më poshtën kurrë. Berisha përforcoi se nuk ka dashur të mbrohet nga imuniteti, por për të kishte rëndësi respektimi i kushtetutës. Nuk mundet një gjykatës, një prokuror të marrë pushtetin e parlamentit. Parlamenti vetë, edhe kam qenë dhe jam, të abrogoj nenin 73.2 të mos ketë asnjë mbrojtje. Akuzoi sërish SPAK si institucion të përdorur nga qeveria për të goditur sikundërtha opozitën politikisht dhe për të mbrojtur qeverinë. Për këtë qëllim argumenton Berisha SPAK ka fshor prova për çështjen e kompleksit partizane, të cilat të çojnë sipas tij vetëm tek një shkelës ligji. Edi Rama meriton të paktën 8-10 vite burg dhe kjo shkelje ligjore është ndryshimi i destinacionit të klubit partizani nga teren sportiv në zonë urbanistike. Shprek e qardhen që gjykata kushtetuese refuzoi të konsideroj kërkesën e 28 deputetve për çështjen e tij. Ky akt i shëmtuar është përmbysje frymës kushtetutës që garanton pluralizmin. Automatikisht një pesë deputetve është pakica. Aty mund të firmosin të gjithë deputetët, por kur pakica bëhet një pesë e parlamentit, kushtetuta i njeh këtë të drejtë. Berisha tha se do të vijojë betejën ligjore sikundër atë kundër qeverisë, duke drejtuar opozitën pavarësisht masave ndaj tij.